Ndërkohë, gjykata speciale kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, Seamin, dënoi dije me 2 vite burg ish kryebashkiakun e Kukës. Safet Gjici. Ra akuza për korrupsion dhe u zënësua me shpërdorim detyre. Ndërsa Alma Kaçi u dënua për prostitucion. Zotë Joshe, ja, dhe ku i kemi të 2 figurat. Kjo i mbanë syzët gjithmona, po e kanë zhjithë. Jo, to i mbanë kur shkonte edhe kapele Louis Vuitton, i mbanë kur shkonte në gjykat për të... Louis Vuitton i mbanë për të gjuajtura, po si e shkonte në gjykat. Ishtë në arre shpije, dhe që të shmange i kamera, dhe të pamje. Për të lerguar kamera. Tani, që ishte kjo tani në vendimi shkurt, e ka ten media, gjere gjatë. Dje në darku dhe a julli, nuk është e pati në një... Nuk është e pati shumë konë, në fakt, me u marrë media gjere gjatë me këtë histori. Nuk është marrë. Por problemi është që në këto momenti, kur ka gjere më të më dha, në herë këto gjere të vogë në rëshkasin. Do me thëne, edhe me pamë këtë si një njarje e dënimin e sa fejit. Po nëse kujtoni që shorë, shte flakë kjo histori. Pra kjo histori nisi për me akuzën e korupcionit, dhe gjukata speciale, mua mu duk një vendim as mish, as peshk, sepse nëse binte akuzë për korupcion, më minë zhjetë pa fashën. Tani, ata janë të nërë thishë për një mardhënjë intime. Dhe në mardhënjë intime, njëri akuzët për shpërdorim e detyrës, dhe tjetër akuzët për prostitucion, tani, neni 113 më zgaboj, që përshim mështërim e prostitucionit, ka të vendosën sa kritere. Pra, prostitucionit bëhet për përfitim, në rrasin konkret, cili ishte përfitimi. Se Safeti e ty nuk ka dhëm para. Safeti nuk ka dhëm. Po, Bile Safeti dje tha për erët par, ne e kemi thënë atere, po nuk ishim prova ta mështesim, që para aktit seksual që shkryre atje, vajza i ka dhënë lënd narkotike. A i dje këm ngulli për këtë gjë, tha, më dha lënd narkotike. Pa, e tha prokuris, pëse nuk e të... Po, pra po, faktin që unë isha... Në efektin e lëngë në narkotike, të banë nga... Atere u tha që sështë e vërtet kjo se nëse do t'ishtë edhe akuza përdorimi lëngë në narkotike, në një ambjent publik, se zhur shtetja jo, atere do t'kishim dhe një akuz tjetër. Me gjitha të sot ndodhim para këti fakti që gjitha jo gjë e madhe, është përfundua Safetin prapë dënuan, vendimi është 3 vjetë, edhe pse me gjykim të shkurtuar... Jo, 2. është 3 vjetë, a i do t'bëj 2. Për Alma Kaçin, prokuria kërkoj 1 vit e 6 muaj, është lënë vetëm 1 vit, burë, por me sa dijun edhe prokuria do të ankimoj vendimin, do të apeloj, edhe avokatët e të dy të dënuarve do të apeloj vendimin, sepse palët kanë dalë të pak nashur. Tani ngelemi para fakti tjetër. Edhe gjatë seancës të djeshme, u këm ngull që personat të tret kanë indicuar këtë ngjarje. Si personat të tret? Personat të tret. A, mundi atëre që të shkjeve, bërë disa... Jo gjë, asë... Safet Gjici tani, bërë disa akuza duke thënë që ngjarja ishte një kurti organizuar nga kundështare ma di për mëndi Abedin Uruqin. Tani shkjidhje dhe tha gjisa gjera i, nuk i kam dhënë tender, a tha nuk i kam dhënë këshu. Në me thënë kam qenë armik me të dhe ma ka bërë Uruqi. Tani të dy si personaje. Me sa di unë. Dhe Abedin Uruqi. Edhe, me ju vitëm kam njërë, por unë kam nëzirë pare 2 vitesh, një rrasë që nuk e publikonin mediat, që Abedin Uruqi... Abedin i shkujë, e? Abedin Uruqi kishte rraur Safet Gjicin. Po, Abedin i ku e shtu në zyrë të rëndësishme? Po, edhe Abedin i ka qenë kretar i këshillit Qarkut, kretar komune disa herë, do tjetë këshiltar, tani, sepse është personaj politik i rëndësishme, atë i merë gëgja vota. E shkiltar dhe tani? Nuk e dinkë në këtë rast. Mori vota... Vota mori, për nuk e dinë... Majt, e ka një partim vete këtë rast. Mori vota. Po, mori e i mirë 200 vota në zhjetët e 14 majt. Por, ka qenë kretar komune, ma dje, në Kukës ka qenë mbështetës i opozitës, se Zoti Safet ka qenë fillimisht mbështetës i të djathës, pastaj e qoj Rama prefekt atje, dhe më mbrapa e kandidoj për deputet, dhe në fund të sekretar bashkijen në ato zgjedhjet që s'kishte kundështarë, se aty e mori PS-ja bashkijen. Abedini i djathë apo i mengjërës? Tani, Abedini është Abedini, është i palëvishëm atje. Pastaj të tjerët i afrojë. Abedini është, Abedini, këti ke qenë Kukës, besoj? Po, po. Po, pa hyrë Kukës. Po, Abedini nuk mëjmë. Pa ka luar urën e Drinit Zi, që vjen nga Ohri,
Atje, ti do të shikosh, janë disa lokale rresh, janë prona Bedinit, është një kantier. Bedini fillon që aty pronat poshtu edhe. Po, i ka, sepse aty e ka biznesin e vetë, dhe komuna ka qenë ndërtuar në brenda pjesës vetë, vetë komuna e Kolçit. Dhe supozohet tani që Abedini e ka futur. Po, them Abedini, që Abedini, do them të gjë, që Abedini Ruçi ka patur vazhdimisht një mbështetje lokale aty, pra ka qenë një faktor politik lokal. Dhe prandaj ka qenë gjithmonë në loj. Nuk ishë rëndësi se kush e thërriste, po kush kërkon të mbështetje, a i kishte gjithmonë votat e vetat pa lëvishme. Dhe përplasja e ti me Safet Gjicin, i cili qua si një dore fort nga Rama, njëri i fuqishëm, që kishte para, që kishte biznese, që kishte investuar në Kukës, se kishte nëzirë Kukësin kampion, e morën nga kategorie 3 dhe bën kampion të Shqipërisë, që e qua në Kupat e Europës, që ndërtua stadium i ri, kemi stadium të rinë në Kukës. Kemi. Ati, a, pra, kemi ati, ka nikur njerëzi, po kemi stadium ati, brana. Po stadium në drejtimin e Gjicit po, ishte. Dhe përplasja, dhe përplasja. Ishte dhe ekipin. Ore, kukësi po delë nga kategoria, kukësi po bje dhe ne. Ka ikë sa feti. Për shkak të Gjicit, qiko sa të si shumë janë e njerëzit të... Ajo që doa të... Po bje nga kategoria. Si shumë president... Se ti shumë të një fare nga këto orë. Si shumë president... Pra, ta ishin dy faktor lokal që u përplasëm e njëri tjetëri. Njëri kishtë mbështetje nga Tirana, tjetëri kishtë mbështetje lokale. Kjo gjë bëri që ata të përplasëshin, dhe sot jemi para këtij fakti që as u hetua çfarë ndodhi, as u hetua kush e bëri, as pse e bëri. Nëse kujton videon e plotë kemi nxjerr këtu në TPZ në datën. E kemi nxjerr po. Pa, e kemi nxjerr ne në datën, mos gaboj, 19. Sepse videoja tjetër i ka qenë vetëm thjesht që ai të jepte dorëheqjen dhe të largohej nga detyra. Ka qenë për shantazh. Pjesa e tenderit, e aferës e projektit për kastrimin e qenve të Kuksit. E gjithë ata kemi nxjerr këtu. Dhe sot jemi para fakti që se, ta u dënuan, qartë. Qente Kukësi shfutuan në yllin të histori, edhe paratë ta kapën. Se ti se jam tani ke një problem të gjen. Kjo është jeta Luigi Pirandello, shkrimtar i madh italian, ka një vëllim të regjimin, jeta lakuriq. Jeta lakuriq, kjo është. Dhe të vëllim tani që të reorganizohet, të regulohet partia, të regulohet opozita, e gjithë. Po jeta lakuriq është kjo. Pa Uruçin, nuk bëhet. Ata të rrugat e rruga lirisë. Pa Gjicin nuk bëhet. Dhe ky vend, do më thënë, këtu jemi tani, po ta shojmë lakuriq situatën, që bëjmë në përpjekit të shkojmë lakuriq, këtu jemi, në këtë gjendje jemi, dhe duhet të shikojmë dhe diskutojmë dhe mbi këto problematika, mbi këto gjera, që a ishte kryetar. Dhe për jetën e tyre seksuale. Jo. Gazetare, ajo tha vajta si gazetare, për jetën e tyre seksuale jo. Tani, ne thjesht, ose sepse akuza ishte ngritur për korrupsion aktiv dhe pasiv. Tani përfundojnë... Tani ne duhet qovim arsyetimin e tre gjyqtarve, se si e kategorizuan nga korrupsioni, dhe shpërdorimi detyrës dhe prostitucioni. Pra e këtë një... Ledur 4 orë gjyqtare për të marrë këtë vendimin. Jam ledur të tre bashkë dhe kanë diskutu 4 orë për të marrë këtë vendimin.